Erla, sjellja e vendeve të Ballkanit. Nëse Serbia aktuale tenton të sfidoj realitetin e rinë Ballkan që zotria e përmendi, do me thënë një ekuilibër të mirë që po ecën ndërmjet botës shqiptare, Maqedonisë Veriut, mandej Malit Zi, ose disa ekuilibra në Bullgari, deri diku në Rumani pasi kanë ende edhe një lop të fort rusofil, atëre do të ketë një automatizëm, një reagim, jo vetëm të shteteve rajonale, po do të ketë një reagim edhe të NATO-s, antare të cilës këto vende janë, pra që nënkuptohet të Shtetet Bashkuara. Problemi i dytë i Serbisë është me veten e saj. Si do të pajtohet, ose do të paqëtohet Serbia me këtë realitet të ri? Atëre ne do të kemi të bëjmë me një proces reformimi të perceptë mendësisë elitës politike serbe dhe shoqërisë serbe, po ky proces do të shoqërohet me një traumë historike, ka gjithmonë një kosto. Pra Serbia, edhe nëse sfidon atë që quhet një lloj, po e quajmë një mini rend ballkanik, Serbia do të ketë një reagim të shteteve ballkanike që nuk do ta pajtojnë, domethënë një rikthim në kohët e turbullta dhe të vjetra të përplasjeve nacionaliste, të primitivizmit nacionalist, por do të ketë një reagim, siç e tha edhe zonja Mulaj, duke Stuart Peach, do të ketë një reagim të fort, të ashpër, të shtetëve perëndimore, të shtetëve bashkuara, dhe Serbia nuk mund të rezistojë. Ne dim shtet i vogël me përmas demografike, pa kapacitete ushtarake, dhe e dyta, jo, nëse Serbia... Po të përballet me, përballet me Shbahane, kam fjalë. Mimi, dakord. E kupton? Dhe dyta, ty pa nuk diskuton të tjera. Ka dhe Kroacin pak më të lutje. Që është goxha ushtarakisht. Gjithmonë gati. Edhe dyta, Serbia, nëse do të bashkjetoj me këtë proces, duhet që t'i futet, nën vendoset një procesi reformimi ose modifikimi të mendësisë saj, si që ka bërë dhe Gjermania në fillim me njërë pas luftës dytë botërore. Po kjo është e vështirë, tek vendet slave ta thash, duhet modifikohet kisha ortodokse, do ta pranojnë në heshtje, do të kanë vendimet presidentët kanë. Vetëm edhe një shtesë, desha. Ne kemi një dilemë të madhe për marrë. Në fund jemi. Desha të